Mirë, do të flasim për festën e Bajramit, për padyshim edhe për vlerat që shoqëria shqiptare ka për sa i përket besimit. Të ftuar në studio kam Vladimir Kera, teolog. Zoti Kera, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Duket se ky Bajram, pra kjo festë, duket se ka qenë pak më e lirë në kuptimin e pandemisë. Duket se qytetarët zgjodhen që t'i drejtohen sheshëve, t'i drejtohen xhamive për të festuar dhe për të bërë falen, po themi, të Bajramit. Në gjykimin tuaj, si u përcoll kjo festë tek shqiptarët paktën në këtë vit ku duket se kemi lënë pas pandemisë? Në fakt kjo festë në raport me këtë vit tregoi edhe një herë të mungesën e madhe që kishte liria dhe peshën që ka liria në jetën e njeriu, si thuash. Gjërat të cilat e vendosin njeriu herëherë në konture që janë jashtë dëshirës së tij, në momentin kur ai lirohet nga këto sfidat e jetës, atëherë shpalos originalitetin e tij, siç është kërkimi i Zotit. Në fakt, festat të tilla, siç është falja e Fitr Bajramit dhe janë mbushur sheshet, kjo është një shenjë e mirë që njerëzit po kthehen drejt Zotit, po kthehen drejt besimit, dhe kush kthehet drejt besimit, si thuash, kthehet drejt sigurisë. Se në fakt besimi është baza me cilën krijojmë marrëdhëniet me botën. Nëse s'do kemi besim, është shumë e vështirë që të ulemi dhe ne dy këtu ballë për ballë në fakt. Po fakti që ne kemi një lloj besimi dhe besueshmërie, ulemi. Momenti kur mbizotron jo besimi si themi, njeriu ne ka plot dyshime dhe dyshimi mbjell frikë, dhe frika pastaj na largon nga njëri tjetër dhe na bën sa më të ftohtë, sa më larg. Fakti që sheshet mbushet tregon edhe një herë që njerëzit kanë besim ke njëri tjetri. Shumica që shikon në shesh, si shikoj dhe unë pamjet, nuk është se njifëm njëri tjetërin, se aty anës të qëllon një që se njëfë, ndoshta. Por në nënhijen e hynores, njerëzit të ndasit e togës nuk i shofin shumë. A ka një krizë, ju folit pak më para, si që edhe thaqë, duket se njerëzit po i rikthehen besimit, pra po kthehen besim. A ka një krizë besimit në Shqipëri, në kuptimin e asaj që farë ndodhë në shoqërinë shqiptare dhe si reflektohen kryesisht politikat, por edhe problemet e tjera sociale në vendin tonë. A kanë krijuar një krizë në besim? Kam përshtypjen që ka një krizë të kuptimit, jo të besimit. Problemi është ke kuptimi i ndërruarve. Për shembull, një ndër problemet më të mëdha që kanë shoqëritë njerëzore është kur trokasen në dyert e padituris. Po trokitëm në dyert e padituris, besimi bëhet shumë i trubullt edhe mund të tregohet sikur ka krizë. Në fakt Zoti i plot fuqishëm kur e ka zënë fill Kur'anin famlart, e ka nisur me fjalën lexo dhe jo rastësisht. Ajo vjen në formën urdhërore, si e vetmja derë për shpëtuar njeriu nga paditunia, nga ato gjërat të cilat e zbehin besimin ose e përhumbin atë ose në raste më të keq mund ta kesh përdorur besimin. E dyta, Zoti thotë që dije se Zoti është një, pra njihe, kuptoje, hulumtoje, analizoje që Zoti është një. Trokit nga dera e kuptimit, nga dera e dijes, nga dera e arsyes, për ta njohur Zotin. E mbi gjitha që një njeri të konsiderohet besimtar, si pas pikpamis islame, do mos dëshmërisht duhet të ketë dy kushte. E para ta kuptoj që farë po bënë, e dyta tjetën hi në vullnetit lirë. Në momenti kur i heqim to të pare të cilat vetë feja i kërkon, atëherë pa tjetër, jo vetëm besimi do prodhoj krizë, po kam përshtypjen i nderuar që çdo gjë prodhon krizë. Nëse hym nga dera pa kuptimit, e pa ditunis, nëse ja dorëzojmë njerëzve pa aftë një çdo lloj procesi po të kemi një jetë, do prodhoj krizë patjetër, nuk ka rrugë tjetër. Çfarë po i çon në farë forme shqiptarët, ata të cilët po flasin për masat sot, të cilët mund të trokasin duke huazuar atë shpejtë që u that prat për të trokitur në dyert e padituris? Shikoj, ne problemi është se kur flasim për fenë, përgjithësi e shpusim nga fenomenet e tjera të jetës përditshme. Të flasësh për fenë, një ndër gabimet që bëjmë përgjithësi ato që analizojmë fenë është e shpusim nga aktualitetin në cilin jetojmë. Aktualiteti ndikon që njeriu në mënyrë të drejtpërdrejtë dhe e kundërta. Nuk mund të shkusësh shqiptarin musliman nga shqiptari jo musliman herëherë, nga shqiptari me probleme, me halle, me sfidat e me gjërat të cilat ndikojnë. Dhe si e tillë normalisht një shoqëri që po kalon një tranzicion që po i zgjat pak fatkeqësisht, dashje pa dashje do prodhoj tranzicion dhe mënyrën se si i shpalos idetë e veta dhe pikpamjet e veta. Dhe si e tillë mbetet që këtu të vjen kriza e besimit pastaj. Se sa shoqëria arrin që besimin ta marr ashtu siç është ai, jo ashtu siç kjo ka dëshirë ta marrë atë. Ndodhet herëherë që gjëra shumë fisnike, gjëra shumë denja, mundësi shumë të mëdha, siç na i ofron jeta dhe kjo botë ku jetojmë, njeriu i merr sipas tekave të veta personale dhe kështu, sipas atyre tranzicione që ai ndihet. Pra një qenie se thua është në tranzicion nuk prodhon dot tjetër veç se tranzicione, ka shumë vështirë që të kalojë në një fazë tjetër.
Dhe kjo është ajo për cilën nuk duhet ta shkputim në mënyrën se si ne e lexojmë fen. Shqiptar, përballemi me sfida, me probleme, me mundësi patjetër, por në të njëjtën kohë dhe feja I kalon këto faza të cilët kalon shoqëria. Feja këtu vjen një opsion I mirë për ta parë shoqërinë në një konversim komplet tjetër. E njeriu është I varur nga këndi që I shikon gjërat. Do thonë nëse I shikon nga këndi hyjnore, s'kan tjetër pikpamje. Që kë njeriu vazhdon për kufizimin ndryshe. Zoti thotë unë kam nderuar njeriu. E para, e dyta thotë e kam përsosur me dituni, e treta thotë atij kam dhënë një formë perfekte, e katërta I kam dhënë shpirt. Po ti kthehet dikush, për shkak kush do qoftë ai, një për kufizim të tillë vetes, ndryshon pikpamje në mënyrën që I shikon gjithë gjërat pastaj. Sepse e kupton që është krijesë e nderuar, e kupton që është qenie me shpirt, e kupton që Zoti ka dhënë mendjen si një dhuratë shumë të shenjtë dhe të rëndësishme. E kupton që jeta është një fat I madh dhe si e tillë nuk mund ta keq përdorë, ta shpërdorojë dhe të zhytet në ato humnera të cilat sa më shumë zhytet njeriu aq më tërët I bëhet dhe reflektimi pastaj. Zoti Kera, ju jeni teolog për padyshim një njeri I cili jeton mes shqiptarëve, themi një aktiv në shoqëri. Në gjykimin tuaj, harmonia fetare, ajo e cila trumbetohet si një vlerë për sa I përket Shqipërisë, është realisht një vlerë apo përpiqet shitet si e tillë? Shiko, kjo është një vlerë e trashëguar, në fakt nuk është që është sot. Harmonia fetare nuk ka lindur sot në Shqipëri. Ajo daton herët këtu në vendet tona sepse bëhet fjalë për besimet të cilat në një formë apo një tjetër, paktën po flas për Islamin se për këtë jam I specializuar. E përfshin brenda. Kurani famlar për shembull flet për njerëzit e librit që quhen Kur'an. Njerëzit e librit janë të krishterët dhe jehudit pra që futet. Zoti në Kur'an përmend Marian, pra Shën Marian që njihet te krishterët ose Mariemja e bekuar që njihet këne ose e pastërta, siç e thot Kurani. Ka një kapitull të tërë që flet për të, flet për Isajin alayhiselam ose për Krishtin ndryshe. Dhe flet për profecinë e tij, për që ai ka qenë nga profetët e Zotit, njerëz të nderuar të Zotit. Kjo lloj buron nga feja vet. Po të ishte për ne njerëzit do ishte shumë e vështirë të prodhoi tolerancë në momentin ku njeriu udhëhiqet nga pikpamjet ngushta dhe kur ego mbizotron unë tashmë, jo ne. Ndërsa hyjnoria është ndryshe, vetë Kurani neve na edukon me një frym të tillë, që të respektojmë librat e shenjtë, të respektojmë njerëzit e besimit të librave përpara nesh, të duam profetët, është nga kushtet e besimit të Islamit që të besojmë profetin Isa, të besojmë Mojsiun, Abrahamin, Jakubin, Jusufin, si njëfën ndryshe në librat e tjerë. Ne kemi pjesë të besimit të besojmë këto. Dhe si e tillë këtë lloj edukate e marrim nga vetë Islami. Ndërsa toleranca në Shqipëri është një produkt I kësaj lloj pikpamje, pra sepse vetë feja ta mbjell këtë hapësirë që ti ta respektosh tjetrin. Unë kam përshtypjen që tendenca për të shitur që nuk ka tolerancë ose për të treguar që nuk është një tolerancë reale është një komponent sa mbjell rrezik, po duket se buron nga mund të jetë kaq keq dashësi si thua ndaj kësaj dhe është një mosleximi korrekt I Kuranit. Kurani famlar ti ka lavdruar Shën Marin Kur'an thotë ti je pastër, e bekuar dhe e pastër nga Zoti. E kanë shqiptarët këtë vetdije, po themi qoftë edhe fetare, e kanë këtë nivel të lartë të njohurisë për sa I përket fesë, qoftë muslimane, katolike apo feve të tjera. Shiko, po flas për Islamin, fetë të tjera nuk është se I njohë mirë, po Islami ka një veti që është shumë aktiv si fe, është fe aktive. Pra e kërkon besimtarën të jetë në xhami shumë të kohë, pra, në kuptimin I kërkon faljen 5 herë në ditë, kjo të mban aktiv, është agjerimi një muaj, janë e xhumaje që është një opinion kolektiv që ne mblidhemi nëpër xhamia, pra është pak aktiv si fe, është fe aktive që të mban në dinamik me jetën dhe me zhvillimet. Dhe si e tillë, ajo I edukon njerëzit ose ndjekësit e saj ose besimtarët, I edukon me këtë frymë në mënyrë të vazhdueshme. Dhe normalisht nëse edukohet, njeriu fillon të kupton, nëse kupton që sot Zoti në Kur'an u ka bërë popuj dhe fise në mënyrë që të njihni me njëri tjetrin. Më I miri për jush, dije thot Zoti që është më I devotshëm. Teoria për plasjen e qytetërimeve sipas filozofisë islame nuk ekziston. Për plasjen e qytetërimeve është një stisje orientaliste e cila kishte për dëshirë të vendosë, siç thotë Eduard Saidi në përplasje dy qytetërime. Në Kur'an ekziston përplasje ignorancave. Sipas Kur'anit vetëm dy ignoranca kur përplasen nuk merren vesh. Ndërsa dy qytetërime është e pamundur, I nderuar, dy njerëz të kulturuar flasin mos merren vesh, është pothuajse e pamundur. Vetëm dy të paditur kur flasin është shumë e vështirë, merren vesh edhe nëse kanë shumë pika të përbashkëta.
Zoti Kera, po themi, si përcillet një farforme, a ka arrit islami të përcillet në vlerat e duhura në shoqëri? Jo vetëm shoqërinë shqiptare, por edhe në shoqëri tjera, po flasim më shumë për shoqëri të cilët janë hap ndoshta me vonesë. Pasi ka një debat të vazhdueshëm për mënyrën se si predikohet islami, edhe fete tjera, por me që ju jeni specializuar përsa e përket islamit. A ka arrit pra një farforme që të një farforme të injektohet shoqëri me vlerat reale të këtij besimi? Tani njeriu vetë si qenie i nderuar është qenie në proces. Nuk është njeriu një qenie perfeksion, ose më saktë sipas teologjisë islame është në kërkim në mënyrë të vazhdueshme drejt përmirësimit. Ajo që do ta quaj arritje është nëse njeriu ka kuptuar që duhet përmirësohet. Dhe nëse ne si shqiptare kemi kuptuar që duhet përmirësohemi dhe bëhemi më të mirë, këtë pikë mund ta konsiderojmë një arritje shumë të madhe. Pastaj se sa ne arrim të bëhemi më të mirë, kjo është çështje thash janë shumë komponentë që ndikojnë. Është formimi, është shkolla, është shoqëria, janë kultura që reklamohen, janë modelet që i servirën popullit, janë mënyra se si edukohet rinia, mënyra se si formohet shoqëria, pra të cilat ndikojnë drejt për drejt në kuptimin dhe në përjetimin dhe në realitetin se si i marrim gjërat seriozisht. Një verset kuranor, një grup prej arabish i shkuan i thanë profetit Muhammed, e përmend Zotin Kur'an dhe shumë interesant, thanë, o, i dërguar i Zot, ne kemi besuar, Zotin o thot, akoma nuk ka zbritur besimin në zemrën të uaj, ju thjesht jeni bërë musliman. Pra ka shkallë-shkallë i këpunës, fazë-fazë. Më thot, është tjetër të kuptosh diçka, është tjetër të besosh atë që kupton, është tjetër të praktikosh atë që beson. Jam faza. Të pyeta për këtë çështje, ndoshta është pak e ndjeshme, pak sensitive për ta prekur, por apo ndikon pikrisht mënyra se si Islami po predikohet, mënyra se si Islami po injektohet në shoqëri, apo jep hapësirë një farforme ndikimit të rrymave radikale, të cilat e kish përdorin një farforme mënyrën se si predikohet Islami për qëllimet tyre të mbrapshta? Shiko, kish përdorimi do ekzistojë gjithmonë, se përndryshe se kuptojmë se kush është e mira. Kjo është gjë që do ekzistojë gjithmonë, jo vetëm tek fetë hynorë, por kudo. Edhe në mjekësi ka njerëz që e kish përdorin mjekësin fatkeqësisht, po kjo nuk e bën mjekësin shkencë padobishme. Edhe profesione të ndryshme si profesor inxhinier mekanik me radhë ka njerëz që e kish përdorur. Patyshim se nuk është e padobishme. Problemi është si mund mbrohemi nga kjo. Qartë, ajo që mbroh vetëm nëpërmjet diturisë. Jo më kohë të shtirur dikur që mësimi fetar duhet bëhet në mënyrë zyrtare, të futet në përshkolla, sepse kështu njerëzit e mësojnë se çfarë është feja e vërtetë nëpërmjet kanaleve zyrtare dhe mënyrës se si ajo interpretohet sakt. Kjo nuk është thjesht një se disa njerëz mund ta kuptojnë tani na futet feja në shkolla. Feja në shkolla futet për të kuptuar ç'është feja, në mënyrë që mos të biesh prej atyre të cilët duan ta keq përdorin fen. Kemi thuajse të cunguar ose inekzistent. Një mundësi ne po themi që futja në këtë lloj forme ose edhe elemente të ndryshme të cilat e ndihmojnë njeriu të kuptojë ç'është jeta, janë domosdoshme të ekzistojnë, që njeriu të kuptojë të duhurën me të kundërt, në ndryshe shikojnë ndërruar se vështirë të kuptojmë gjërat nëse s'përballen me të kundërt e tyre. Është pothuajse e pamundur. Njerëz që do e keq përdorin do e keq gjithmonë. Por ajo që kërkohet është të kuptohet në ato suaza të cilët vetë feja kërkon. Ne duhet ndajmë gjë. Është tjetër informacioni fetar, është tjetër karakteri i individit i cilin e rrok informacionin fetar. Në informacion fetar nësa dikush mund të jetë shumë ekspert dhe të habit nga artikulimi, mirë po ndoshta kur del në karakterin personal ka probleme të mëdha të cilët i trashëgon nga mënyra si është rritur, nëse kthehemi ke Freudi që 6 vjeç pastaj. Dhe kjo krijon një përplasje mes asaj çfarë i thot feja dhe mes asaj çfarë kërkon ky. Dhe në moment kur ne e shikojmë një njeri që ai po bën përpjekje për të kaluar shkallë, ne mund ta kapim ndoshta ke një shkallë ku ai është dobët. Dhe mendojmë që feja është kjo pra, sepse ka një perceptim të gabuar. Feja, burimin e feja e ka nga Kurani famlar dhe jeta e profetit Muhammed. Njerëzit janë njerëz. Njerëzit janë njerëz, janë të gabueshëm, janë qenie gabimtare dhe nuk mund të marrun sjellën një individi për ta bërë argument eksplicit të burimit të fesë, në mënyrë absolute. Është feja ajo që më dikton se kush janë individet, dhe jo e kundërta. Ka një perceptim shumë gabuar, sipas mendimit tim, se ne marrim individet dhe themi kështu është feja. Nuk është kjo e sakta. Merret feja dhe matet individi, pra, merret shkenca e mjekësisë dhe matet mjekët. Patyshim, po ai kemi kapacitetet sot, po themi që të ndodh pikërisht kjo që ju thoni, që të marrim fen dhe të analizojmë individin. Në rrafshin teologjik patjetër. Ta barazojmë me fen. Në rrafshin teologjik patjetër, një kapacitet, një shkolluar, njerëz të cilët janë specializuar fusha ndryshme, fusha specifike të fesë. Feja ka ato lëmit e veta, si thuash, dhe ka njerëz specializuar për këtë punë. Patjetër, mirë po çështja është se sa ne kemi në fokus që ti marrim këtë kuptim. Ky është fenomen global, është. Patjetër është global. Patjetër është global sepse
herëherë edhe si thua, shikojnë ndërruar neve, nga një herë njeriu të intereson që gjërat të jenë të pasqaruara. Të intereson nga një herë të jenë gjërat pasqaruara mirë. Se kur janë pasqaruara, ka shumë hapësira për të sqaruar se pas asaj pikpami që dëshiron, ose kush është ajo që dëshiron. Në fakt, prandaj është e rëndësishme të theksojmë që ligjërimi fetar merret në formën zyrtare, merret nëpërmjet imamëve të diplomuar, të afirmuar, ato të cilët e predikojnë këtë formë, janë njerëz të licencuar për këtë çështje, nuk është gjithsesi deleflet. Ti ke drejt ose un kam të drejtë të dëgjoj, më fal, ju keni drejt të dëgjoni dhe un kam drejt të dëgjoj çfarë dua, por ajo çka është zyrtare, zyrtare. Ajo çka është shkruar në bardhë mbi zezën është shkruar. Ajo çka është dokumentuar në Kur'an është dokumentuar dhe ne as ndryshojmë dot, as nuk e deformojmë dot. Zoti Kera, është më interes për ta kuptuar për te asaj çfarë ne diskutojmë, çdo ditë një imam i cili mund ta quajmë ligjëruar, licencuar. Kush është shkollimi i tij? Kush është formimi i tij? Kush është ajo çfarë mbart në far formë? E para mart formimin teologjik, i cili është certifikuar në universitete të cilët mbartin se tuash atë formën zyrtare të deklarimit fetar, është certifikuar jo vetëm thjesht në aspektin e diplomimit, po edhe dijes, është i testuar. Kush që ka studiuar në universitet, po unë po të flas për një universitet ku vetë ka përfunduar, që është Universiteti Al-Azharit, është 1036 vjet universitet, kurse është nga universitetet më të vjetra në botë. Është nga universitetet në mënyrë unike që ka afërsisht 2.5 milion doktoratura në çështje teologjike, ka i biblioteka afërsisht me 13 milion kopje librash. Është një universitet i jashtëzakonshëm, shumë i vjetër, ka mbi 20 e sa mijë studentë huaj, kanë pas vetëm unë në degën time. Aty janë të orientuar kryesisht imamët pra studionë? Aty orientuar pa tjetër, a e specifike për këtë punë. Studiohen degë specifike, studiohen, pra konfirmohen degët të cilë studiohen nga profesorët pa tjetër të licensuar, të konfirmuar nga njerëz dietarë të kalibrit të lartë, ose që njështë një fërë në islam mjeshtrat mëdhej, të cilët e kanë studuar teologji, në njohin mirë, kanë aftësi argumentimi, logjike, dhe brenda universitetit ti hec në atë dialektikën e besimit, si thua, i merr të gjitha pikpamjet edhe i shtjellon të gjitha argumentat. Shikon, në fenë islami nuk vlen termi mbyll sy dhe beso. Është komplet e kundër, duhet i hapish mirë fare madje që të besosh. Ndërse besimi i verbër tek ne nuk është i pranuar, nuk është i pëlqyer. As imponimi në besim s'është i pëlqyer. Nuk është rruga e duhur. Jo, nuk është, as imponimi. Nuk lejohet të imponosh në besim. Unë nuk i punoj dot as vajzës time shamin, as dikujt falet, jo, kjo është çështje individuale, u kam rëdhë ta këshilloj. Dhe ta këshilloj nëpërmjet asaj që ka këshilluar Zoti, po imponimi është i ndaluar në fe. Me verset kuranor, është, si thot Zoti në Kur'an famlart, nuk ka thot dhunë në fe, s'ka imponim në fe. Çdo kush beson, çdo kush mohon. Përderisa Zoti ka krijuar njerëzit që mund të besojnë dhe mund të mohojnë, kush jam unë ai që do të imponoj një besim caktuar? Është vullneti i Zotit që i ka lënë të tillë. Atëherë s'imponoj dot unë. Është një zgjedhje e lirë. Kushtet e besimit janë dy. Vetëdija dhe zgjedhja e lirë. Vetëdija është e para sepse duhet të kalojë nëpërmjet kuptimit, e dyta normalisht një vetëdije prodhon një zgjedhje të lirë. Nëse besimi është i imponuar, është i papranuar. Nëse besimi është i pakuptuar, ai konsiderohet besim siç thot Zoti, pra ju akoma s'u ka zbrit besimin në zemër. Zoti Kera, zhvillimi, globalizimi, mënyrën se si po ndërtohet jeta, a rrezikon besimin? Du të dalë tek ajo çfarë perceptohet publikisht se besimi zën vend kryesisht në shoqëri të pazhvilluara, në shoqëri të varfra, në shoqëri të cilat një farë forme e gjen shpëtimin, e gjen të ardhmen tek lutjet ndaj Zotit. Shiko, ti e the mirë që perceptohet në shoqëri, sepse nëse do ishte një perceptohet në shoqëri si e tjetër personal, po tjetër pra, e the, si po ndodhe unë nisa që e the mirë. Në fakt, globalizmi dhe pikpame rrymat të cilat po flasim ne, ose nëse unë e kuptoj qëllimin e pyetjes tënde drejt, nëse flasim për zhvillimin industrial, mekanike, me radhë, me radhë, duket se pasuria, duket se jeta e luksit, duket se, po themi, ndryshimi pikpamjes për mënyrën se si jetohet, duket se të largon nga besimi, të paktën në perceptim. Po pra, në këtë koncept e kisha për ta kuptuar. Për mendimin tim, asnjë nga këto nuk largon nga besimi, me argument kuranor. Në surën Jusuf, Zoti i madh na e sjell neve dëshmi, profeti Zotit Jusuf kërkon një pozitë lartë. I drejtohet faraonit dhe i thotë: "Më bëj mua përgjegjës të magazinave të Egjiptit, sepse unë jam i ditur dhe i besueshëm." Dy komponente të rëndësishëm të cilët nëse nuk i ka njeriu i besimit, patjetër që do përhumbet. Nëse s'ka dituri se çfarë ka në dorë dhe nuk është i besueshëm për atë që ka në dorë,
atëherë po patjetër kthehet në provë, kthehet në dëshmi dhe kthehet në antidëshmi për atë. Në fakt pasuria e nderuar nuk është se e prish njeriu, pasuria prish atë që është i prishur. Teologjikisht. Njeriu në mirë e bën dhe më të mirë. Pushteti njeriu në mirë e bën dhe më produktiv. Njeriu në prishur pastaj i shfaq ato instiktet e fletura në subkonsciencë për të bërë shumë më ligë se ç'ishte sepse ka dhe mekanizmin për të bërë. Pra dhe njëherë nuk është absolutisht kundër. Madje përkundër azi Zoti thot në Kur'an, thuaj kush guxon ti mohoj të mirat e Zotit që i ka vendosur për njerëzit. Profetit Muhammed Zoti drejtohet në një sure që quhet Duha ose Agimi, i thotë dhe me mirësitë e Zotit tënd shfaqu, nduku. Pra shfaqi mirësitë e Zotit. Zoti i madh na ka sjellë këtë tokë dhe na i ka lejuar ato që na ka lejuar dhe i ka ndaluar ato gjëra që i ka ndaluar thjesht për mos me bërë njeriu të keqpërdor mundësitë që ka. Pra besimi nuk është se bie kundër zhvillimit, por nëse flasim për zhvillimin që është larg degradimit. Frederik Nietzsche ka një përkufizim interesant për civilizimin, thotë bota moderne mendon se civilizimi është zhvillimi i pallateve, thotë po është gabim. Mjetet thotë ose sendet nuk zhvillohen, por sendet nuk civilizohen, thotë por zhvillohen, ndërsa civilizimi i njeriu është moderimi i instinkteve nëpërmjet logjikës, thotë Frederik Nietzsche. Edhe pse ka qenë një nga ateistët më të mëdhej, por ai ka bërë një pohim shumë interesant që zhvillim i mjeteve nuk ka të bëjë me civilizimin. Pra një pallat ishte i thjeshtë u bë me xhama, kjo s'është se civilizoi gjë. Por moderimi i instinkteve, kjo e civilizon njeriu dhe këtë kërkon feja. Nëse ne moderojmë instinktin nëpërmjet logjikës, nëse logjikës i veshim etik, siç është ana shpirtërore, atëherë atë njeriu lehet lirë. I bëj çfarë pasurie dush, atë pasurie e fisnikron, e zbukuron, e bën njeriu më afër njerëzve. Pushteti atë e bën produktiv, e bën njeriu të cilin i jep një mundësi pra për ta shfaqur mirësinë e tij. Nëse njeriu është i pacivilizuar i nderuar, atëherë ndalim në një krizë shumë të madhe. Siç thotë Dalizet Bekovic, krizat reale janë shpirtërore, nuk janë ekonomike, thotë. Sepse kjo botë mjafto për gjithë, po për lakmin e gjithë secilit nuk mjafto fare. Zoti Kera, për të shkuar drejt mbylljes së kësaj bisede, padyshim që mund të jetë një diskutim i gjerë me argumenta shumë gjerë, por do të doja të pyesja për sa i përket Shqipërisë, në gjykimin tuaj, sa beson shqiptarët, a janë shqiptar besimtar? Shqiptarët janë patjetër besimtar, pse? E kam vërejt në kohën e tërmetit. Unë, kur ndodhi tërmeti, xhamia të mbushën plot. Ajo që më ka bërë habi dhe unë kam pyetur shpeshherë njerëzit që vinin në xhamia, se po e vetmja gjë që na mbeti tha, se kur na lëm atëherë tha shpirti na thirrri drejt qiellit. Shumë u përgjigj dikush. Do thotë kam përshtypjen që shqiptarët janë njerëz të cilët besojnë. Mirë po, problemi është që në momentin kur ballafaqohet me besimin, janë shumë sfida të cilat nuk e lejnë atë të besojë i lirë. A besojnë pak shqiptarët në mënyrën e vet? Pse them këtë? Se unë gjithmonë kam pak dëshirë ta lidh edhe me realitetin. Të gjitha dhënat flasin për 70% shqiptarëve musliman, nga ana tjetër, sipas dhënave zyrtare janë thuajse 70% e popullsisë shqiptare konsumues të alkoolit. Pra a besojnë shqiptarët në far forme? Po tani besimi ka katër hapa. Në mënyrën e vet. Besimi ka katër hapa. Shoqëria në tranzicion, ta thash në fillim, e ka të vështirë të prodhojë gjë në harmoni. Do prodhojë diçka tranzicion, po besimi ka katër hapa. E para është informacioni, dhe informacioni duhet të jetë i saktë, e dyta është mendimi, mendimi duhet të jetë i kulluar, pastaj vjen besimi, pastaj vjen veprimi. Dhe që të kalojmë tek dera e veprimit, duhet të kalojmë një herë tek dera e informacionit. Njeriu duhet të ketë një informacion të saktë për çfarë po beson. Pastaj që të krijojë një mendim dominant, pastaj atë mendim ta kthejë në besim, pastaj besimi bëhet veprim. Është e pamundur, i nderuar, që një njeri të besojë diçka dhe të bëjë diçka tjetër. Pamundur. Që dikush besojë për shkakun që flaka dik dhe shkojë ta kap me dorës, po thuaj se e pamundur. Por fakti që e ka me dorë, do të thonë që ka mungesë informacioni se flaka dik. Duhet thyer edhe një herë. Pra, edhe një herë besimi tek ne nuk është se s'ka besim. Unë e thash, po problemi është që kam përshtypjen që ka mos informacion të saktë rreth besimit, ç'është ai? Një njohje të thellë rreth besimit. Një njohje, diku ka njohje si përfajsore. Jam musliman, thotë se kam pas gjyshë musliman, po kjo është i gjë shumë e largët. Në më është qështë shumë e largët, nuk e dim se. Në momentin kërë e kuptom se, pas taj fillon dhe hullëm tonë, kupton thellë. Kupton që ti është besimtar, është qështë tjetër, është qështë procesit lartë, është qështë bindja thellë, është qështë bindja në përmjet dijes dhe kështu kthehet në vepër. Kështu heqin dorë ato nga alkoli. Pastaj janë shumë komponent që ndikojnë ke njeriu. Nuk mund ta heqim nga ky tranzicion që po kalon i gjatë. Nuk është e lehtë për një shoqëri që kalon tranzicion. Dhe çdo brez pak a shumë siç duket dhe fetarisht ka diktatorët e tij si thuash, diktatorët që herëherë verbojnë atë.
dikush ka egon, dikush ka smundjen, dikush ka alkoolin, dikush ka pigjozin. Gjërat e cilat s'po e lejnë shoqërinë tonë, jo vetëm të besoj, po unë do hedhë edhe pyetje tjetër, ora kemi ne shkolla këtu në Shqipëri? A kemi arsim në Shqipëri real? Kemi mjekësi reale? A kemi institucione reale? A kemi individ të shëndosh real? Të cilat më çe doin që 70% mund të marrë një shkollë, por të 70% nuk din ta bëjnë atë që kanë marruar shkollë. Është po e njëjta kriza. Do na prodhoi të njëjtën gjë pak a shumë. Edhe ke feja. Prandaj kriza më e madhe është ta shpusim fen nga aktualitetin në cilin jetojmë. Duhet ta lejmë këtu. Kjo fe është patjetër universale, por ndikohet shumë nga mënyra se si e perceptojnë njerëzit të cilët e përqafojnë atë. Zotë Kera, faleminderit. Shumë faleminderit juve.